Të ardhurat në buxhetin e vitit të ardhshëm do të jenë 502.6 miliard lek. Projekt ligji për buxhetin 2020 tashmë ka përfunduar fazën e konsultimit dhe pritet që të kalojë së shpejti në qeveri. Nëse e krahasojmë me një vit më parë, të ardhurat rezultojnë të jenë vetëm 3.2% më të larta, edhe pse rritja ekonomike e këtë vit u ul në 2.6%. Përsëri qeveria premton që në 2020-ën shtesa do të shkojë deri në 4.1%. Për këtë vit nuk parashikohen fond për rritje pagash, ndërsa shpenzimet shkojnë në 532 miliard lek. Shtesa në paga sipas tabelave të ministrisë pritet të aplikohen vetëm në vitin 2022. Për sa i përket pensioneve, shtesa do të jetë me një fond prej 2.5 miliard lekësh, që duket se i përket vetëm indeksimit, edhe pse ka kursim në këto dy fusha për konvencionet partneritet privat-publik. Shlyerja e detyrimeve është realizuar në 99.3%. Fondet për 19 konvencione do të vazhdojnë edhe vitin e ardhshëm, ku subjekte do të marrin 14.6 miliard lek. Në buxhetin e vitit të ardhshëm një ulje konsiderueshme parashikohet edhe për investimet. Sipas tabelave, shpenzimet për investime parashikohen 83.7 miliard lek, ose 4 miliard më pak se një vit më parë. Në fund të 2020-s, borxhi publik pritet të ulet në nivelin e 62.2% të PBB-s. Në projekt buxhetin për vitin e ardhshëm, burimet e financimit të vetë qeverisjes vendore parashikohet të rriten me 5.8 miliard lek, ose 11.4% më shumë se ato të vitit të kaluar.